Në propagandën publike mund të shpenzohen më së shumti 1.3 milion euro apo 80 milion denar, duhet transferohen në gjirologaritë posaçme të kuvendit nga shkalla e buxhetit, funksionet e shtetit. Një vendim i këtill është vërtetuar pasi pasditën e sotme kuvendi ka kërkuar nga qeveria të siguroj mjete për zbatimin e fushatës publike. Në koordinimin tek spikeri i kuvendit Talat Xhaferi është vendosur të gjithë deputetët të kenë mundësinë publikisht të shprehin para opinionit qendrimet e tyre. Kjo nuk kupton se edhe ata që janë për dhe ata kundër dhe ata që janë për bojkot të referendumit do të fitojnë mjete për prezantim medial. Shuma e plotu ndahet të gjithë 120 deputetve konform formulës, numëri deputetve i ndarë nda 120 nga 80 milion denar, nëse dikush nuk dëshiron të merë pjesë në fushatën, pjesa e ti ngelet në buxhet.